Organizata Botërore e Punës zhvilloi konferencën e saj të 105 ndërkombëtare. Ajo mbyll pas 2 javë diskutimesh të çështjeve kryesore të punës në botë, duke përfshirë punën e denjë në zinxhirët e furnizimit global, punësimin në tranzicionet nga lufta në paqe, çështjet e punës detare dhe të drejtat themelore në punë. Ne zhvilluam masat për të siguruar një organizim më të mirë të prodhimit. Ne filluam të përcaktojmë mënyrën se si puna e mirë mund dhe duhet të kontribuojë në paqen dhe stabilitetin pas një konflikti, krize apo fatkeqësie, tha drejtori i përgjithshëm i ILO-s Geir Ryder. Ai shtoi se konferenca është një rreth që drejton shtetet anëtare për të përmbushur detyrimet e tyre të aplikuara në ratifikimin e konventave. Dhe nëse të gjitha këto nuk ishin të mjaftueshme, ne kemi vendosur kursin për të bërë historinë e zhdukjes së varfërisë deri në vitin 2030, theksoi në fjalën e tij përmbyllëse Geir Ryder. Konferenca mori mesazhe të rëndësishme nga vendi i pritës, Zvicra dhe Komisioni Evropian. Dy të ftuarit e nderit, John Schneider, presidenti i Konfederatës Zvicerane dhe presidenti i Komisionit Evropian, theksuan rëndësinë e dialogut social midis qeverive, punëdhënësve dhe punëtorëve në formësimin e të ardhmes së punës. Konferenca gjithashtu mbajti një samit nga bota e punës, me përfaqësues të rinj dhe niveli të lartë të qeverive, punëdhënësve dhe sindikatave ku diskutuan se si të frymësojnë të ardhmen e punës për të rinjt, si dhe në prag të ditës botërore kundër punës së fëmijëve, më 12 qershor, një panel i nivelit të lartë diskutuan për punën e fëmijëve në zinxhirin e furnizimit. Së fundi, delegatët diskutuan një raport të drejtorit të përgjithshëm, duke tërhequr vëmendjen e botës për gjendjen e punëtorëve në territoret e pushtuara arabe. 4 komisionit të konferencës u morën me çështje aktuale të punës. Vlen për të theksuar se një prej këtyre komisioneve u drejtua nga ambasadori i misionit shqiptar pranë OKB-s, Filloreta Kodra. Delegacioni ynë u përfaqësua nga Ministria e Punës, sindikatët dhe punëdhënësve, ku prej tyre munda të intervistoj zotin Koli Sinjari. Zoti Koli, çfarë përfaqësoi organizata juaj në këtë konferencë të madhe që u bë nga Organizata Botërore e Punësimit këtu në OKB, Gjenev? Business Albania merr pjesë në sesionin e 105 të ILO-s si vjet. Kryesisht merr pjesë në grupet e punës të organizatave të punëdhënësve, gjithashtu në seancat plenare. Kemi disa ditë që punojmë në grupet e punës të organizatave të punëdhënësve nga gjithë vendet e botës, kryesisht për punën e denjë në ekonominë dhe në industrinë botërore që quhet Global Change Supply. Ne këtu jemi aktiv për shkak sepse Business Albania është një nga aktorët kryesorë që po bën implementimin e punës denjë në kuadër të programit të punës denjë në Shqipëri. Ky është një program që 2016-2020 ne jemi aktiv në disa çështje kryesore të punës denjë në Shqipëri, e cila përputhet me punën e denjës edhe në zhvillimin e industrisë botërore të globale. Ne kryesisht jemi aktiv në punësimin, çështjet kryesore që janë pikat kryesore të punës denjë, punësimi, sidomos punësimi i të rinjve dhe grave. Në këtë pikë për interes të publikut shqiptar, për punësimin direkt të tyre apo për politikat që bëhen për punësimin? Kryesisht për politikat e punësimit. Në konferencë diskutohen politikat globale, të cilat ne marrim ato çështje të cilat lidhen me zhvillimin në Shqipëri. Edhe kryesisht me zhvillimin e të rinjve, të cilat është një politikë mbar evropiane, por gjithashtu edhe mbar globale. Politika janë në punësimi i grupeve vulnerabël, gjithashtu dhe punësimi grave. Në këtë kuadër janë edhe problemet të tjera që lidhen me dialogun social, që këtu është prandaj është konferenca, sepse këtu marrin pjesë përfaqësues nga qeveria, por nga punëdhënësit si dhe nga punëmarrësit. Kështu që një nga çështjet kryesore është institucionalizimi i bashkëpunimit ndërmjet 3 partnerëve social, ku Business Albania si organizatë punëdhënësish luan një rol të rëndësishëm në këtë partneritet. Gjithashtu me çështjen e punës denjë lidhen edhe çështje tjera të arsimimit profesional, përgatitja të rinjve për në tregun e punës, dhe shumë çështje tjera që lidhen me format për të realizuar punësimin. Organizata juaj ka lidhje direkt me Organizatën Botërore të Punës apo jo? Jemi partner social, ne kemi lidhje të drejtë për drejtë me Organizatën Botërore të Punëdhënësve, e cila është pjesë e organizatës ILO-s, Po, normale. Do doja të dija nga kjo bashkëpunimi dhe nga këto çështje që keni zhvilluar ose keni trajtuar në Shqipëri, keni pasur rezultate?
Ne kemi dy lloj rezultatesh mund të themi, rezultat në politikën e mbrojtshme që bashkëpunojmë me qeverinë, sidomos në politikat e punësimit, ne edhe në politikat e arsimimit profesional. Sot jemi Business Albania është në bordin e gjithë shkollave profesionale të Shqipërisë. Ajo sot implementon dy projekte me dy institucione të fuqishme gjermane. Gjithashtu ka marrë përsipër bashkë me institucionet gjermane dhe gjithmonë në ndërtimin e Ministrisë Mirëqenies Sociale dhe të Rinisë, ndërmarrë ligjin e zejeve, një draft që është sot në parlament dhe i përgatitur iniciuar nga Business Albania edhe nga dhoma e zejeve të Gjermanisë. Çfarë është ky ligj i zejeve, të lutem, për publikun më shumë? Ky publiku ka një rëndësi shumë të madhe, sepse në Shqipëri kërkohet që të arsimohen, që të rinjt të ndjekin shkollat profesionale dhe mbi bazë të shkollat profesionale pastaj të bëjnë mjeshtra, ndihmësmjeshtra, të marrin të gjitha llojet e kategorizimit, si quhet përpara, dhe të përgatiten si për tregun vendas ashtu dhe për tregun ndërkombëtar. Kurse në marrëdhëniet jashtë, domethënë kemi bashkëpunim fuqishëm me organizatat e punëdhënësve të vendeve fqinj. Kemi disa projekte. Pra kemi projekte të përbashkëta me të. Kemi projekte të përbashkëta. Gjithmonë të politikave, Të politikave në moto e Business Albania është lobbying dhe avokim në dobi të biznesit. Këtë e bëjmë qoftë për dialogun, zhvillimin e dialogut social, qoftë për tregjet e punës, për zhvillimin e, sidomos tani kemi një projekt tjetër për çështjen e agjencive për punësim për koshët, që është një diçka e re, është një risi edhe në kodin e punës. Gjithashtu edhe merremi edhe me listë kombëtare të profesionëve. Po në këtë konferencë që ju keni një javë që keni pasur diskutimet në për çështje të ndryshme, ka pasur çështje që kishte lidhje direkt me Shqipërinë? I gjithë sesioni 105 është fokusuar në global supply chain. Kuptohet që kontinentet e ndryshme kanë probleme të ndryshme. Normale, prandaj dhe pyes. Dhe kërkohet të gjinet një standard, të bëhet një farë standardizimi dhe të realizohet të ketë të dilet me një deklaratë përbashkët. Nuk është e thjeshtë, sepse me grupet e punës po punojmë për disa vite, janë ekspertë nga gjithë bota, edhe mbasi të nxjerrim një deklaratë përbashkët nga organizatat e punëdhënësve, pastaj do t'i prezantohet edhe qeverive të vendeve përkatëse, fillimisht bordit të drejtues të ILO-s, pastaj do të vinë edhe nga 3 partnerë socialë, edhe është një proces që nuk është aq i thjeshtë, por që ka efektet e veta edhe ku ne edhe japim kontributin, po edhe mësojmë shumë. Ndërkohë në këtë delegacion ishin disa përfaqësues, pra ishte sindikatat, juve dhe nga Ministria e Punësimit? Ministria e Mirëqenies Sociale dhe e Rinisë. Në rregull. Keni bashkëpunim me këta dhe ndërkohë për parantezë unë di që kjo organizatë vetërore ka dhe një degë të saj në Shqipëri. Sigurisht. Ne bashkëpunim rregullisht me sindikatët, por edhe gjithashtu edhe me ministrinë, detyrimisht. Me ministrinë kemi shumë bashkëpunim. Kjo është bashkëpunim me 3 palçe, sepse kështu të 3 partnerë social. Kemi edhe 2 palçe, varet sipas çështjeve që bashkëpunojmë. Por gjithashtu ILO e Budapestit ka një zyrë në Tiranë, që ne kemi punuar rregullisht, punojmë. Ne me ILO sot po bëjmë një material shumë fuqishëm që ndihmohet nga ILO për Business Albania, lidhur me problemet ose vështirësitë që ka biznesi sot në tregun e punës në Shqipëri. Është një projekt që ILO në përgjithësi e bën në gjitha vendet e botës, ashtu edhe në Shqipëri po implementojmë si vjet. Të gjitha përkthehen në kodin e punës, sepse ILO kryesisht në kodin e punës dhe gjithmonë duke marrë parasysh punën e drejtë. Puna e drejtë dhe të drejtat e punëtorëve. Kjo është punuar, diku është realizuar, diku punojmë bashkërisht, se ne jemi organizat biznesi dhe mbajmë çdo ditë marrim feedback nga biznesi. Është një punë e cila është e vazhdueshme, nuk është se ka ndonjë. Ju uroj gjithmonë suksese, sinqerisht, dhe uroj të ndikojë sa më mirë puna juaj në të gjithë biznesin në Shqipëri. Faleminderit.